Është koha tani për sportin dhe do të lidhemi me Emanuelin, i cili do të na jap informacionet e fundit nga fusha e sportit. Duke bërë gati mikrofonin. Kemi tani Emanuel, a rregullove mikrofonin? Po sa do i këto, mëra pak e kështë të rregullu. S'ka problem, na të presim. S'ka problem. Mirë, çfarë kemi nga sporti sonë? Atëherë, do të nisim me një talent nga Kosova, i cili po paraqitet mjaft mirë në ekipin Lokomotiv të Kroacisë. Me gjitha të kove të fundit për të është interesuar Dinamo e Zagrebit, po për më shumë detaje ndjekim storin. Edicionin ndimror në kampionatin kroate mbylli me 6 gola. Nga shënimet, 20 vjeçari Eros Grezda nuk e kurseu as gigantin kroat Dinamo Zagreb. E paraqitjet që i pati me skuadrën Lokomotiva i ka rënë në sy pikërisht kësaj të fundit. Bile për Grezdën janë interesuar edhe shumë skuadra tjera. Thiri shoku i ngushtat janë Zagreb, e kishin vetëm ish hap në gjitha gazetat për lajmin që Dinamo Zagrebit po është jam targeti ose shënjestra kryesore për afatin kalimtar të janarit dhe me të parë gëzova shumë sepse di që Dinamo është klubi më i mirë në Kroaci. E interesimi i klubeve të ndryshme po e motivon edhe më shumë Grezdën. Ai po thotë se do të angazhohet edhe më shumë për edicionin pranveror, që të arrijë qëllimet me skuadrën e tij. Kemi një skuadër shumë të mirë, do të synojmë vendin e 3-4 për një Europa League dhe do vazhdoj të punoj të ndihmoj skuadrës me asiste me gola sado që mundem. Megjithatë, ai ende nuk ka marrë ftesë nga përgjithësi Albert Bunjaki për t'u bashkuar përfaqësueses, por kur kjo të ndodh, ai është i gatshëm të luajë për vendin e tij. Po normal që do ta pranoja, sepse shteti ime dhe unë nuk jam lojtari ndonjë kombëtares tjetër, jam lojtari lirë, pra me kombëtare, mirë po, normalisht që do ta pranoja dhe do vazhdoj të punoj dhe ta presa të thirrje të Albert Bunjak. Eros Grezda momentalisht është duke kaluar pushimin në Prishtinë me familjen e tij, kurse përgatitet për edicionin e ri do të fillojë me 3 janar. Ndryshe nga Grezda, Xherdan Shaqiri nuk e nisi mirë karrierën në Angli, por vitin e ka mbyllur në mënyrën më të mirë. Shikojeni se si. Bojan gathered that in beautifully on Arjovic. Oh, Shaqiri! E përmbylli për mrekulli këtë aksion model. Në këtë mënyrë, Xherdan Shaqiri realizoi golin e tij të parë për Stoke City në Premier Ligën angleze. Por golet e futbolistit nga Zhegra shumë shpejt ju këndër përgjigj sulmuesi e Evertonit Romelu Lukaku. Me gjitha të kjo është e nata e Shaqirit. Messi Alpeve dëshmoj kur shënoj këtë super gol për e përsi në dy të Stoke City-t. Shaqiri e latë shtangur për tjerin Tim Howard. Really awkward when the ball is on the up as it is there when he strikes it. Prandaj shënimi i Shaqirit po konsiderohet si më i miri i xhirës 19 në Premier League. Ndryshe Stoke fitoi me shumë mund në përballje ndaj Evertonit 4-3. E për futbollistin kosovar, kjo është ndeshja më e mirë për të që nga transferimi i tij në Angli në verë të këtij viti. Stoke gjendet në vendin e 8 në tabelë. Majlinda Kelmendi dhe Nora Gjakova e kanë ndihmuar Galatasarajin të shpallet kampion i Turqisë në judo. Lajmin e ka bërë të ditur trajneri Driton Kuka, i cili ndjeti lumtur për këtë arritje. Sipas Kukës, Majlinda e Nora i kanë fituar 6 luftrat në Superligën Turke për të shpallur kampion Galatasarajin në Turqi. Dy judistet më të mira kosovare do të përfaqësojnë këtë klub edhe në Ligën e Kampionve. Në e liko shtrim për shkak të kohës do të mbyllin këto për sondë nga sporti. Po, Emanuel, informacionet e juaja ja keni përfunduar, por qëndro edhe pak të shohim në retrospektiv që ka kemi përzgjedhur sonte. Është kampionati botërori viti 2006 që mbaj në Gjermani. Dhe skuadra, super skuadra, super përfaqësuese e Argentinës, deklasonte në total përfaqësuesen sërbe, duke në poshtër në rezultatin e tenisit 6-0. Pra, kjo ka qenë humbja më e thellë në këtë kampionat, cilën Argentina ja ka shkaktuar Serbisë, por më pas në penalti është eliminuar në gjysmë finale Argentina, në qerek finale nga Gjermania vendase.
6 gola, shumë. Shumë. Faleminderit, Emanuel. Shihemi nesër.